Unë jam konë zhullë për e momentu që ku marrë këtu. Po kryojmi diçka ne këtu, edhe ti tak, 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 tak. Qa kryove ti mërë për për të risa e shtu? Qa ke ba dushma? Kryova rrugën ti me tjerë. Hapa rrugën të vetës unë. Edhe ti do me më pengu mu. Qa rrugë e ki hap? Ti do me më pengu mu. Qa rrugë e ki hap? Ore, qa rrugë e ki hap? E di unë. E di unë se qa. Oke, edhe unë e di për shumë qa ku bëj, oke. E di unë se qa kam hap. Për të risa. Nuk e ka shprej kjo, 500.000 për t'jo, se dishka nuk e bësen. Shka shprej për qima s'pra ta mu? Jo, e ka shprej për atë t'jo. Po ta shiso s'ka, ta një s'ka është e lijeshme. Po ku pëtin kjo ta unë e muj me pas 500.000? Kjo e thot e ke rrugën e lirë me luftu për mu, ta shi qa kjeti, pëse ku pët dhe? Jo, rrugën e lirë e ka dhe një kohë, ku pët dhe? Nuk e thash rrugën, përsam për këtë unës ja pëngoj rrugën kërkuj. Po pra, atë ku pët dhe në ty? Ore, mu së pëm dhe në më që ka më dohën mërgur. Se ndë hynë mes? Ore, unë e kom drita në botës në... Një argument, pëse po hynë mes? Unë e kam thënë, lidhje pse mos ta kesh kuptoj, ma shpjego pak si e pse mon. Se kjo? Po leja jo ti pse, se ajo është fol vet. Ore, fol vet. Ore, mos mprek me dorë, përka. Fol vet ajo, fol ti pse. Pak para, kjo, për faj të ndër edhe të bardhët unë i shumë keq. Po? Edhe unë kom drejt me komentu. Ti do me mbrojt atë. Po. Edhe qa, qa ka atë kesh e këtu? Po s'me pëngon do të mu. Të shkon dom, mu s'me pëngon do. Ani e këshyrim ku i pishkon të mpra. Ore, s'me pëngon dhe të e. Ore, këshyrim, pra, oke, që. Shaki me këshyrim të i. Unë po ta bëjt ditme, s'me pëngon dhe të. Po mirë, pa ta këshyrim. Ku s'me pëngon, a i ti hiq e hiq. Ku pe din ti që s'pëngon atë? Po që e di frullin ti më që ka marë. Po dha e ti të vita në dhune të gjemën, përshemë. Atër, hajde përplasimi të tre. Po mirë. Ti në vend të asaj, unë ma te, aj me mu, aj me këtë, ta shi ta shovim cili po di e në kom të. Ake, pjellë ti do Coca-Cola, në shta me mënë ma mirë. E ka sërësisht kërma. Zot në ru. Si këthëhen gjonat sërëzitet këtu. Po lana mërë se pjenë kundështi me fjallë të veta, dheri dje ka than juve po baloj, kishe zot po më shprej pëlqim kërmu këtu. E bom për i natë bardhit. Po për i natë bardhit, ka marrë to për i natë bardhit. Ka marrë për punë të mija, s'ka marrë për i natë kërkujt. Pikërisht pra, ka marrë për punë të mija këtu. As ka marrë për i natë, as për qefet, as kujt. Ja, këtu nuk e shofiq. E vjetë ditë asë Sicilit. Qëkar me dëtëru vetë me shkutë dhoma kuqë me lip me dalën. Se cilë dhe më njënë. Se shëtë i ka natë pikër, me valega dhe ato deklarat ati. Po a hekë. A deri që aty arët puna? Po a hekë arëti, kujtaj sot o marë me juvin, e shkon dhëmë pushe me dalë. Po a shkarë shok, s'ke asë në leshti, se t'ka dhemë. O ju? Ha? Natën. Natën. Po nuk fleon, po këtë, sa me ta në gjuzonë. Rënjë, bërë mos imbet në punta sërëzisht të jelë për zotin.